Një garë me kuaj në nërërën e plajit të Darzezës kam bledhur interesin e mjaft shikuesve jo vetëm të fjerit. 5 ekipe nga gjithë Shqipëria garuan atë që quhet stili i lirë, në një gjatësi prej 5 kilometrave. Profesionistë por dhe fillestar garuan në disiplinën e hipizmit, ku Peruan Kalbaqi, vetëm 12 vjeç, nga qyteti Durrësit, kjo ishte gara ti e parë. Unë jam 12 vjeç dhe është hera parë që marr pjesë në gara. Me kuaj, për të marrë pjesë isha në vendin e tretë dhe thjesht jam mundu të jem vetvetja aty. Vendi i parë u fitua nga Antonio Gjini, profesionist mbi 20 vite në këtë disiplinë. Jam shumë krenar, shumë adrenalin ju kam. Nga një spektakel e matë mirë të fitun. Kam mbi 20 vite që jam profesionist në pajtë, por jam edhe profesionist në qanë me hipizmën e me shpejtësinë. Ndërkohë për organizatorët e garës, ky sport në Shqipëri nuk kam mbështetjen e duhur. Është një ekip i Korçës që ka ecë shumë përpara me gjithë ekosin e Tiranës. Këta zhvillojnë gara 3 herë ose 4 herë në vit, por ekipet e tjera nuk kanë mundësi akoma për shkak se nuk mund dalin kuaj të jashtë. Sipas atyre, ky sport duhet të marrë më shumë vëmendje në vendin tonë. Ka shumë sportista, ka edhe shumë kuaj, kanë një edhe shumë kuaj të mirë, po me nëllani drejt pakten që mundën me marrë pjesë diku na. Na kërkojmë një veterinari të pakten të mirë me pas të mirë vjedh që të na vulosin që mund të dalim jashtë me kuaj. Ka këtu që kanë pru kuaj që bëjnë edhe kajqin mirë edhe nuk mundën me gjerë jashtë. Të apasionuarit e hipizmit bëjnë apel për krijimin e një federate të mirë fill të këti sporti, si dhe për ndërtimin e hipodromeve dhe ambienteve të përshtatshme për të ushtruar.